orën e letërsisë për klasën e 12. Temat që do trajtojmë sot janë jeta dhe vepra e Martin Camajt dhe analizë e veprës njeriu më vete e me të tjerë. Rezultatet e të nxënit janë: nxënësi 1, aktivitetin njëcor dhe letrar të Camajt, diskuton mbi krijimtarin në poezi duke evidentuar risit e sjella, analizon veprën njeriu më vete e me të tjerë, si dhe gjykon duke shpalosur mendimin e ti. Martin Camaj lindi në Dukagjin në vitin 1925. Ka një kontribut si shkrimtar, gjuhtar, filolog e kritik letrar. Studimet e para i kreu në vend lindje, ndërsa shkollën e mesme e kreu në kolegjin jezuit në Shkodër. Pamjet e natyrës mrekullueshme të vendlindjes do të skaliteshin në nënvedijen e poetit për të kthyer më pas në vargje. Në poezinë e tij do të vihet re ndikimi nga modelet stilistike të poezisë së traditës. Shquhet ndikimi nga një sër autorësh shqiptar si Bogdani, Fishta, Mjeda e të tjerë. Në vitin 1948 largohet drejt Jugosllavisë ku kryen dhe studimet e larta. E më vonë merr rrugtimin drejt Italisë ku dhe do të finalizojë studimet në nivelin e doktoraturës. Gjatë qëndrimit në Rom, një dhe fillon një bashkëpunim të ngushtë e të frytshëm me Ernest Koligjin për botimin e revistës kulturore Shezat. Viti 1961 do t'a gjej si lektor i gjuhës shqipe dhe letërsisë në Gjermani. Edhe pse i larguar në moshë të hershme nga Adheu, nuk e pati mundësinë të kthehej kurrë. U nda nga jeta në vitin 1992. Siç tham, nga Martin Camaj kemi trashëguar një krijimtari të pasur letrare. Duke u nisur nga klasifikimi i studiuesve, krijimtaria e tij do të ndahet në tre periudha. Periudha e parë i përket viteve 50-60. Në këtë periudhë boton veprat një fyell ndërmale dhe kanga e vrinit. Te këto vëllime poetike ndihen ndendur motivet e vendlindjes, si dhe një ligjërim i orientuar kryesisht nga modelet stilistike të poezisë së traditës. Poezitë janë të lidhura me natyrën e vendlindjes, ku spikasin orët dhe zanat e malit. Autori e te kaloi fazën që sa po folëm dhe në botimet e mëvonshme u orientua drejt poezisë meditative. Camaj është mjeshtër i fjalës, e kërkon atë në të gjitha rrjedhat e përdorimit, në të gjitha rrafshet, përfshirë rrafshin historik, rrafshin aktual dhe atë krahinor. Dy vëllimet me poezi meditative janë legjenda dhe lirik mes dy motesh. Vëllime këto pra ku duket qartë prirja drejt poezisë moderne. Në këto vëllime, ndeshim kontrastin si simbol i kundërshtive në jetë. Në poezitë e tij autori kalon nga sfondi i errët i gjakmarrjes në atmosferat e dasmave në malësi. Më tej do të vijojmë me periudhën e dytë, e cila është periudhë që klasifikohen krijimet e viteve 60-70. Në këto tekste kemi një kombinim të poetikës realiste me ato moderne. Në këtë fazë, spikat përmbledhja njeriu më vete e me të tjerë. Me vargjet e tij, Martin Camaj shfaqet si poeti shqiptar më evropian, me rrënjë të ngulura thellë në tokën e vendlindjes. Poezia e tij përmes simboleve përçon mesazhe humaniste. Vazhdojmë me periudhën e tretë. Periudha e tretë është e 10 viteve të fundit, ku ai botoi një sër veprash, por poezia ishte aq e përpunuar sa kishte arritur në një nivel abstragues, ku kuptimësitë qarkullojnë të mbishtresuara, si në një lloj palimpsesti. Palimpsesti, për informacion, është një lloj pergamene ku liheshin tekstet në përshekuj, pra mbishtresoheshin informacionet. Dhe kjo është arsyeja pse ai zgjedh ta marrë palimpsestin dhe ta vendosi si titull të vëllimit të tij të fundit poetik.
Pra poeti kërkon të tregoj se në procesin e leximit të një poezie ka mbishtrezime kuptimore. Aty nuk ka vetëm një tekst, por ka disa tekste. Fjalës poeti kushton një poezi të tërë. Pa pushtetin e fjalës, nuk do të kishte dije, nuk do të kishte art e nuk do të kishte komunikim. Vecamaj e përdori fjalën me një mjeshtëri të rrallë. Poezia e tij realizohet maksimalisht sintetike, me një fjalor të përzgjedhur poetik. Vargu është i lirë me ritëm të brëndshëm. Poezitë e tij janë të shkruara në gegnishten letrare. Përveç vëllimeve poetike, autori ka disa vepra në prozë, nga cila do të përmendim Diellën, një tregim i ndërtuar në prozë e në vargje botuar në Rom, ku trajtohen vuajtjet e malësorit shqiptar. Në prozë poetike do të spikasin Dranja, e cila përbëhet nga madrigale, madrigalet janë këngë lirike me përmbajtje dashurie, të cilat nuk janë të ndërtuar në vargje, por në prozë poetike. Gjithashtu kemi një lidhje shumë shtresore të gjarprit, gurit dhe breshkës. Ka dubluar efekte kontradiktore. Gjarpri përcjell pra fatin e njeriu të poetit dhe të vetë shqiptarit në fatkeqësi. Nga romanet e autorit do të përmendim Rraf, ku marrëdhënia sistem shoqëror individ, Spikat, sistemi i rradhëve shënon hierarkisht çdo gjë që është e varur nga sistemi, dhe romani Karpa, ku ngjarjet vendosen në Drin në vitin 2338. Ktu kemi një gëshetim të reales me jo realen. Tek analiza e veprës njeriu më vete e me të tjerë, do doja të ndaleshim dhe njëherë dhe të përforconim veçoritë e poezisë Martin Camajt. Poezia e Martin Camajt ka një shkrirje traditash poetike, mbartë reflekte të traditës, ndikohet nga autorë si mjeta, fishta. Poezia përjetohet si një tekst i hapur me një numër të pafund leximesh, mesazhet janë të nënkuptuara. Poezia mbart mbi vendosje të detajeve, të figurave, imazheve dhe epokave të ndryshme. Ka një fjalor poetik të përzgjedhur. Vargu është i lirë, muzikaliteti i brëndshëm që krijohet nga asonancat dhe thyrjet e vargjeve. Është një poezi e shkruar në variantin e gegnishtes letrare. Gëshetimi i imazheve të botës patriarkale e arkaike në konceptimet poetike është i pranishëm kudo në veprën e Martin Camajt, në poezit e Martin Camajt. Njeriu më vete e me të tjerë është një përmbledhje e cila u botua në Gjermani në vitin 1978. Vepra përbohet nga tre pjesë. Pjesa e parë emërtohet pa titull, pjesa e dytë prej ciklit, deri te këngë të vjetra, dhe pjesa e tretë titullohet Pleqnim më vete. Në këtë vëllim kemi një përsosje të poezisë nga pikpamja formale. E idetë e tij autori nuk i shfaq drejt për drejt, por kërkon ngultas të përcjell harmoninë dhe muzikalitetin e vargut. Poshtë strukturës së poezisë ndihen dhe reagimet e përmbajtjes. Shkupusim poezinë Trajta. Trajt e thjesht e lindun, ndër mundime prej guri, e përshkue me shtigjesh të parrahuna, me kambo se patkoj. Pendët e let në dukje, për e rand hekur në pesh, tingull ose ngjyre kthjellët deri në dritë. Duket pra qartë synimi që ka autori, fitoria mbi formën, trajta pra ka të bëjë për formën. Libri ka një unitet të brëndshëm, stilistik, vjen me një gjuhë të përpunuar që synon të përqendrojë maksimumin e informacionit, pra të sjellë maksimumin e informacionit për lexuesin. Ai autori arrin këtë me një minimum të fjalorit poetik, një minimum i fjalorit poetik që krijon dhe ka prirjen eliptike ose fragmentare, por që shkakton ndonjëherë dhe mos kuptim të kësaj poezie. Ama mesazhi që ai përcjell është shumë i thellë dhe është i shtresëzuar nga ana kuptimore. Mos harrojmë që ai vazhdimisht thoshte se poezia ka shumë shtresa, ka shumë
tekste. Metaforat e derdhura bëjnë të mundur që në pak vargje të krijohen hapësira të gjera imazhesh. Ky vëllim është një nga vëllimet më të suksesshme të autorit. Në vëllimin poetik shuajnë metaforat e simbolet, si korbi, lisi, breshka, dallëndyshja. Njëkohësisht ato dëshmojnë dhe mbështetjen në mitologjinë shqiptare. Vargjet e Martin Camajt rrjedhin butësisht, jo vetëm në poezi, por dhe në proza poetike. Si që shikoni, në sliderin e fundit janë dy thënie të autorit që unë kam shumë dëshirë që ju t'i komentoni si detyrë shtëpie. Thënia e parë është: iftari i së keqes, nëse nuk bindet me fjalë të mira, lyp drunin si mushka. Dhe thënia e dytë: dhuna sa shtrimni, por shej likështie. Gjithashtu, tek fotoja në anën e djathtë kemi edhe disa tituj si mësues që autori ka fituar pra, gjatë jetës të karrierës ti, si mësues i popullit, Çmimi Penda e Artë, Qytetar Nderi i qytetit Shkodrës, Nderi Kombit, pra kemi të bëjmë me një figur të shquar të letrave Shqip. Ju faleminderit që më ndoqët. Mësim të mbarë.